në fakt Sokol Bregu kishte një qasje. Jo, qasja ime është ndryshe. Që ta bëj Salibërisha i pari. Kam 3 ditë dhe që nga dita e shtunë i dëgjoj. Po mirë, mund të kemi një qasje më ndryshe. Zoti Berisha është në ngratë nga Shtetet e Bashkuara Amerikës. Zoti Berisha është jetuar 30 vjet në këtë vend dhe nuk ka asnjë cen në të gjitha dosjet e veta. Në këtë moment ka një histori, prandaj thash që në fillim. Zoti Berisha dhe Jamar Bërmaltezi janë dy gjëra krejt kundërta. Ai në dosjen e SPAK, në mënyrën se si e lexojun këtë dosjen, del që ka shkeljet e tij. Në mënyrë ka dyshime për shkeljet e tij. Tani në këtë mënyrë kërkojnë ta largojnë Zotin Berisha. Flasim për një proces gjyqësor. Cili e shoqëron me forcë Sali Berishën në gjykatë? Policia. Kush polici? Avati policia me i komunikua akuzën dhe kishte frikë. Ishte antikushtetuese pra, thashë. A, po pse kur do jetë kushtetuese? Jo, po kjo ka nesër, ka pas nesër, mbas një muaj. Ka një element, jo, ka një element të rëndësishëm problematika jo. Po, ishte hera e dytë. Shikoj, ti je jurist, unë jam gazetar. Po, kemi dyshime, ti flesh. Jo, nuk jam jurist këtu. Ka marrë nën kryetari Partisë Demokratike. Nën kryetar, okej. Okay. Atëre politika akoma më të juristit kur ti ka nën kryetar mund do ngjymoj deri ditën e fundit. Atëre se është kemi pjesë asaj që kemi mënyra të ndryshme. Por ai që po them është hera dytë, si po këtë po e them si politikan. Është hera dytë, paktën për PD-n, po unë nuk di në një parti tjetër që ndërhyn policia në selinë e Partisë Demokratike. Ja, ata ju kanë zgjodhi të bënte atë që duhet ta bënte në kushte kritera. Pra, zgjodhit shkonte në selinë e kryetarit Partisë Demokratike për të bërë shohun e vetë politik. Dhe kjo është e rëndë. Hera parë ka qenë me 8 janar, kur mbyti me gaz me ftesën e Lulzim Bashës, demokratët që ishin aty. Kjo është politik, politika ja ta mbaroj në... Ja ta mbaroj në Sokol Bregu, politika është një përgjigje që ka një ndryrë. Prandaj prokuroria ka ngjesh një histori politike. Politikisht nuk mund të flasë se politika është interes, pasaj është një tjetër histori. Unë flasë vetëm në atë mënyrë.